Letra e parë drejtuar Korintasve, 201 faqja, dhe po lexoj kapitullin e 13. Leta ndjekim me vëmendje, motra dhe vlezër, fjallën e Perëndisë se çfarë Zoti do të na japë. Po të flis një gjuhë të njerëzve dhe të engjive, dhe të mos kisha dashuri, do të bëhesha si një broncë që kumbon dhe si cimbali që tingëllon. Edhe si kur të kisha dhuntin e profecisë dhe të dija të gjitha misteret dhe mbarë shkencën, dhe të kisha gjithë besimin sa të luaja nga vendi malet, po të mos kisha dashuri, nuk jam asgjë. Edhe si kur të ndaja gjithë pasurit e mia për të ushqyer të varfrit, dhe të jepja trupin tim të digjej, e të mos kisha dashuri, nuk do të më vlente asgjë. Dashuria është e durueshme, plot mirësi, dashuria nuk ka cmirë, nuk vënë dukje, nuk krekoset, nuk silet në mënyrë të pajishme, nuk kërkon të sajat, nuk pezmatohet, nuk dyshon për keq, nuk gëzohet për padrejtësinë, por gëzohet me të vërtetën. I duron të gjitha, i beson të gjitha, i shpreson të gjitha, i mban çdo gjë. Dashuria nuk ligështohet kurrë, por profecit çfuqizohen, gjuhët pushojnë dhe njohuria do të çfuqizohet, sepse ne njohim pjesërisht dhe profetizojmë pjesërisht. Por kur të vijë për sosmëria, atëre ajo që është e pjesëshme do të çfuqizohet. Kur isha fëmijë, flisnja si fëmijë, mendonja si fëmijë, arsyetoja si fëmijë. Kur u bëra burrë, i flaka gjërat fëminore. Tani në fakt ne shohim si në pasqyrë, në mënyrë të errët, por atëherë do të shohim faqe për faqe. Tash ti njoh pjesërisht, kurse atëherë do të njoh thellë, ashtu sikur se njihem. Tani pra këto tri gjëra mbeten: besimi, shpresa dhe dashuria. Por më e madhja nga këto është dashuria. Amin. E falenderoj Zotin, motra dhe vlezër, për fjallën që Zotin a jep. Perëndia e deshi, motra dhe vlezër, kaq shumë njeriu, sa dërgoi të vetëm lindurin, bir Jezus Krishtin, që ai të flijohet, motra dhe vlezër, aleluja, dhe që njeriu në përmjet ti të shpëtohet. Të shpëtohet, motra dhe vlezër, aleluja, nga vdekja, sepse njeriu u krijua për të jetuar përjetësisht në praninë e Perëndisë. Ky është qëllimi i Perëndisë, që njeriu të mos vdesë, motra dhe vlezër, por të jetojë përjetësisht në praninë e Perëndisë. Dhe në fillim kur u krijua njeriu, motra dhe vlezër, Zoti tha, ta bëjmë njeriu si pas shëmbëlltyrës tonë, të ngjashëm me Perëndi, si pas shëmbëlltyrës tonë, dhe e vuri në parajsë, motra dhe vlezër, e falenderojmë Zotin, ku nuk mungonte asnjë lloj gjëje. Për këtë u krijua njeriu. Por njeriu u largua, motra dhe vlezër, sepse nuk ju bind fjalës të Perëndisë. Por, motra dhe vlezër, Perëndia rezervoi pikërisht, motra dhe vlezër, aleluja, për njeriu, sepse e madhe dashuria e Perëndisë thot shpëtimin në përmjet flijimit, motra dhe vlezër, lavdia e emrit të shenjt. Që çdo njeri që beson në të, të mos humbasë, por të ketë jetë të përjetshme. Dhe të gjitha ata që e pranuan atë, thotë, ju dha pushtet që të quhen bijë të Perëndisë.
të gjithë ata që e pranuan flimin e Perëndis motra dhe vlezër, Jezus Krishtin, ju dha pushtet që të quhen bi të Perëndis. Shikoni me vëmendje motra dhe vlezër, aleluja, të gjithë ata që e pranuan Jezus Krishtin. Dhe si mundet, motra dhe vlezër, fjala e Perëndis thotë, jo çdo njeri që më thërret Zot, Zot, do të hyjë në mbretërinë e Perëndisë. Atëherë, cilët janë ata që Zoti ju dha pushtet që të quhen bi të Perëndisë? Ai që e dëgjon fjalën time dhe e vën në praktikë, ecën sipas vullnetit të Perëndisë. Ndryshon, motra dhe vlezër, jeta e këtij njeriu. Jo nga vetja, por nga fryma e Perëndis, motra dhe vlezër, sepse fjala e Perëndis thot, ai na gjeti, ai na thiri, motra dhe vlezër, nuk e gjetëm ne, ai më zgjodhi, motra dhe vlezër, nuk e zgjodha unë. Të gjithë e dimë se si ishim ne, motra dhe vlezër, për para se të njihnim Jezus Krishtin, në kotësinë e kësaj bote, motra dhe vlezër, të mendjes tonë, do ndërtoj këtë, do të bëj atë, dhe kur vjen fundi, motra dhe vlezër, që të bëj llogari njeriu, shikon që kotësi e kotësisë të gjitha gjërat që unë kam bërë në jetën time. Tani do të dal përpara Perëndisë. Dhe me çfarë do të shkoj? Çfarë kam ndërtuar, motra dhe vlezër? Kam ndërtuar pikërisht për të mos i jetuar gjëra që unë nuk do t'i marrë me vete, gjëra që mua nuk do të më vlejnë, e falenderojmë Perëndin. Prandaj thot Zoti, motra dhe vlezër, të gjitha ta që e pranuan, ju dha pushtet të quhen bi të Perëndisë, quhen qytetarë qiellorë, i përkasin një kombi tjetër. Na bëri Zoti një komb të veçantë, që i përkasim Zotit, motra dhe vlezër, ku ka përgatitur për ne sot mbretërinë e qiellit. Na shpengoi, na çliroi, motra dhe vlezër, nga bota ku ne jetonim dhe na dha, motra dhe vlezër, të kuptuarit që tani unë i përkas dikujt tjetër. Tani unë nuk jetoj me, motra dhe vlezër, si që isha në jetën time të përditshme, por jetoj me fjalën e Perëndisë. Dhe prania e Perëndis në mua është gjithmonë, motra dhe vlezër, kur unë ecë si pas vullnetit të Perëndis. Pse? Sepse ai më zgjodhi dhe ai thot kujdeset për mua. Nuk do t'ju lë vetëm, ju tha Jezus Krishti, para se të ngjitej në qiell, por do t'ju dërgoj ushëlluesin, ai do të jetë përgjithmonë me ju. Ai do t'ju udhëzojë dhe do t'ju drejtojë. Fryma e Perëndisë. Dhe çdo njeri, motra dhe vlezër, aleluja, që ka pranuar Jezus Krishti, fryma e Perëndisë banon në te, shef veten që largohen të gjitha gjërat që kishte në jetën e ti, jo vetë, por Zoti e pastron këtë tempull që është trupi ynë, e çliron nga të gjitha gjërat, largon çdo gjë dhe vjen të bëj banesën në zemrën tënde, në trupin tënde. Dhe thot, trupi ytë është tempulli ku banon Perëndia. Ruaje të pastër këtë tempull, thot Zoti, sepse banon Zoti, motra dhe vlezër, aleluja. Tregoni të kujdesshëm, thot motra, sepse këtu ku banon Perëndia, si mundet, motra dhe vlezër, ta ndot këtë tempull? Kur unë jam zgjedhur që Zoti të banoj në mua, ju jeni, thot Zoti, në pëllembën time, kush mund t'ju marrë nga dora ime? Na ka zgjedhur Zoti dhe na sheh të gjithve. Pse? Sepse thotë, ju kam gdhendur në dorën time. Na sheh Zoti, motra dhe vlezër, jetën tonë të përditshme. Kush mund t'ju marrë nga dora ime, thotë Zoti? Askush, motra dhe vlezër, lavdi emrit të shenjtë.
Kini gëzim, thot Zoti, motra dhe vlezër, kur të shikoni këtë botë se si dërgjet, pse të kemi gëzim, motra dhe vlezër, sepse ardhja e Zotit tonë është afër. Ne kemi gëzim, motra dhe vlezër, bota nuk di se çfarë do të ndodhë. Se çfarë do të aplakosë, thot vendin, motra dhe vlezër. Kurse bitë e Perëndisë, adhurojnë Perëndinë dhe kanë gëzim. Sepse janë në dorën e Zotit. Nëse ne jemi në dorë të Zotit dhe qëndrojmë, motra dhe vlezër, si pas bullnetit të Perëndisë, kemi gëzim. Pse? Sepse jemi të sigur të motra dhe vlezër, aleluja. Pse? Sepse besojmë të ka i që na zgjodhi. A i është bariu im, a i është Zoti im, a i është mësuesi im, a i është doktori im, që më ruan dhe më drejton. Këtu qëndron gëzimi, motra dhe vlezër. Sepse e kemi njohur atë që më thiri. Kam parë se si ka vepruar në mua Zoti, motra dhe vlezër. E falenderojmë Perëndin. Dhe çfarë bëri Zoti, lavdi emri të shenjtë, Zoti, motra dhe vlezër, më dha nga fryma e ti, frymën e shenjtë. Më dha fuqi, motra dhe vlezër, aleluja, që unë të eci si pas vullnetit të Perëndisë. Që unë të kem vazhdimisht në çdo kohë një marrëdhënie me Perëndinë. Ku qëndron, motra dhe vlezër, ndryshimi parajsa? Parajsa është të takohesh me Zotin. Fjala parajsa do të të banosh me Perëndinë. Dhe ne, motra dhe vlezër, quajmë kishën, vendi ku banon Zoti, tempulli, trupin ton ku banon Zoti, që do të thotë kam gjithmonë gëzim. Pse? Sepse jam në parajsë. Po ku është parajsa në këtë botë që të rrethon? Jo, brenda në shpirtin tim është parajsa, motra dhe vlezër. Pse? Sepse ky Zot që banon në mua më sjell kënaqësi, më sjell paqe, motra dhe vlezër. Falenderoj Perëndinë. Kam dashuri, sepse vetë Perëndia është dashuri. Dhe kur Perëndia që është dashuri banon brenda këtij tupë tempulli, atëherë edhe unë, motra dhe vlezër, kam marrë nga kjo dashuri dhe jap nga kjo dashuri që Zoti më ka dhenë. E falenderojmë Perëndin. Dhe shikoni, motra dhe vlezër, fjala që lexuam thotë: po të flisë nja gjithë gjuhët e njerëzve dhe të engjive, dhe të mos kisha dashuri, do të bëhesha si një bronz që kumbon dhe si cimbali që t'ingëllon. Shikoni, shpesher, motra dhe vlezër, ne shohim në kishën e Perëndisë që Zoti, edhe në fjalën e Perëndisë dhe në kishën, na ka dhënë dhunti të ndryshme nëpërmjet frymës shenjtë. Kemi dhunti, motra dhe vlezër, flasim në gjuhë të panjohura. Kemi dhunti në përkthimit të gjuhëve, motra dhe vlezër. Kemi dhunti të profecisë, lavdi emri të shenjtë. Dhunti të organizimit, motra dhe vlezër, të mësimit. E falenderojmë Perëndin. Të gjitha këto shërbejnë, motra dhe vlezër, aleluja, në kishë për rritjen e trupit. Çdo njeri, motra dhe vlezër, që Zoti e ka sjell këtu, Zoti i ka dhenë një dhunti, është pjesë e këtij trupi, është gjymtyrë e këtij trupi, dhe kështu funksionon trupi i Krishtit, që është, motra dhe vlezër, i udhëhequr nga Jezus Krishti. E falenderojmë Perëndin. Dhe thot, nëse unë i kam marrë të gjitha këto dhunti, shikoni si thot fjala e Perëndis, që Zoti ka vepruar në mua, që Zoti më ka dhenë dhuntin e frymës shenjtë, dhuntin e profecisë, dhe thot, si kur të flis nja gjuhët e njerëzve, edhe të engjive, dhe të mos kisha dashuri, do të isha si një bronz që kumbon, motra dhe vlezër. Bosh, brenda. Bosh, po unë di gjithë gjuhët e botës, po të mos kesh dashuri, thotë, do të jesh bosh brenda. Mund të jesh si përfaqësor, mund të dukesh nga pamja e jashme, por brenda je bosh. Je si një cimbal, si një daullë, thotë motra dhe vlezër. Cimbali është daullja, ku bie gjithmonë dhe një melodi dëgjojmë. Bosh është brenda. Kështu është edhe njeriu që di gjithë gjuhët e botës, thotë motra dhe vlezër, por pa dashuri. Dhe më poshtë, dhe si kur të kisha dhuntin e profecisë, dhe të dija të gjitha misteret dhe mbarë shkencën,
dhe të kisha gjithë besimin sa të luaja nga vendi malet. Po të mos kisha dashuri, nuk jam asgjë. Shikoni motra dhe vlezër çfarë thot Zoti. Sepse shpeshherë vlezër, duke na dhënë Zoti dhunti dhurata, këto janë dhurata që Zoti i jep për të ndërtuar kisha. Nuk janë medalje për ne, motra dhe vlezër, sepse jemi të mirë. Por janë dhurata që i jep Zoti dhunti, që i jep Zoti për të shërbyer njëri tjetrit. Gjymtyrë që i shërbejmë njëri tjetrit me dashuri. Pa dashuri nuk vlen, motra dhe vlezër. Është shumë e rëndësishme ta kuptojmë. Kam dhunti profecie, thot fjala këtu, dhe të di gjithë misteret të fshehtat e kësaj bote. Ti di, pse? Sepse mi janë zbuluar nga Perëndia. Dhe unë të gjitha misteret i di, t'ju jap shpjegimin, thot motra dhe vlezër. Dhe të di jam barë shkencën. Dhe të kisha besim sa të luaja nga vendi malet, thot. Fjala e Perëndis, thot, po të kini besim, këti mali do t'i thoni shpërngulu që këtu dhe do t'ju bindet. Shikoni motra dhe vle. Sikur të kisha këtë besim, thot, që mali t'i thosha ik që këtu dhe shko në një vend tjetër, do t'ju bindet. Po të mos kem dashuri, thot, të gjitha këto fuqi nuk më vlenë. Po unë, profet, di gjithçka, Zoti mi ka zbuluar, unë urdhëroj malin dhe më bindet. Po mos kesh dashuri, thot Zoti, motra dhe vlezër, të gjitha këto ti kesh, po mos kesh dashuri, nuk jam asgjë. Dhe sikur të ndaja, shikoni pjesa tjetër. Gjithë pasurit e mia për të ushqyer të varfrit. Dhe të jep një trupin tim të digjej. Po të mos kisha dashuri, nuk do të më vlente asgjë. Po unë, gjithë pasurin time, u adhash të varfrëve. Shikoni motra dhe vlezër, çfarë na thot Zoti. Çfarë është e rëndësishme për bitë e Perëndisë? Çfarë është rëndësishme të kuptojmë, motra dhe vlezër? Përse na ka zgjedhur Zoti? Të gjitha këto janë dhurata që Zoti i jep në kishën e Perëndisë. Por do shumë kujdes, motra dhe vlezër. Sikur t'i jap gjithçka thot që kam për të varfrit. Sikur trupin tim ta flijoj për të varfrit, motra dhe vlezër. Dhe nëse nuk e bëj me dashuri, po si mund t'i jap trupin njeriu dhe s'ka dashuri? Po, motra dhe vlezër, shikomni mua, dëgjomni mua, motra dhe vlezër, për egoizmin e ti, për lavdin e ti, motra dhe vlezër. Prandaj thot, kini kujdes, sepse nuk do të më vlente nëse nuk do t'a bëja me dashuri. Të gjitha këto shkojmë, motra dhe vlezër, Perëndia e deshi ka që shumë botën, sa dërgoj të vetëm lindurin birë Jezus Krishtin që të flijohet për të gjithë njerëzit. Por ata që e pranuan, thot, ju dha pushtet të quhen bi të Perëndisë. Shikoni motra dhe vlezër, dashuria, Perëndia nuk i plotëson të gjitha këto gjëra, nuk di misteret Perëndia. Të gjitha motra dhe vlezër plotësohen tek Zoti. Por thot, po të mos kishte dashuri, nuk do të vlente asnjë gjë, motra dhe vlezër. E para gjë që vlen për t'u parë është dashuria që kanë motra dhe vlezër njerëzit. Dashuria që kanë vlezrit me njeri tjetrin. Nga dashuria që keni për njeri tjetrin, ju tha Jezus Krishti, do t'ju dallojnë njerëzit që ju jeni të mitë. Nga dashuria, jo nga gjithçka tjetër kam mësuar, nga dashuria që ju keni për njeri tjetrin, që ju i shërbeni njeri tjetrit, do t'ju dallojnë kush njerëzit që ju jeni bitë të Perëndisë, jeni të mitë. Cilat janë, motra dhe vlezër, karakteristikat e dashurisë që thotë Zoti për bitë e Perëndisë? Se
shumë dashuri ka në këtë botë, motra dhe vlezër, aleluja, e dua sepse më do. Të parabartë, nuk e te i kaloj më shumë, kurse Zoti, motra dhe vlezër, na mëson një dashuri tjetër. Shikoni çfarë thot. Dashuria është e durushme. Po si mund ta duroj vëlla motrën, ajo foli për mua gjitha të gjera që unë për atë kam dhënë gjithçka. Ajo foli për mua, ai foli për mua. Nuk më shikon. Si mundet? Dashuria thot është e durushme. Dashuria duron, motra dhe vlezër, lavdi emrit shenjt. Çdo gjë që bëhet, çdo gjë që bëhet në drejtimin tënd, fal. Jezus Krishti, motra dhe vlezër, aleluja, duke ikur në kryq në Golgotë, njerëzit talleshin e pështynin, motra dhe vlezër. Jezus Krishti, Zotin që kishte zbritur, motra dhe vlezër, për kë kishte zbritur? Për këta, motra dhe vlezër, për këta njerëz që shanin. Dhe Zoti thoshte, fali o atë, sepse nuk din ç'bën. Dhe për këta njerëz, ai flijoi. Shkoi në kryq, motra dhe vlezër, dhe derdhi gjakun e tij, i thot, që ata njerëz të shpëtoheshin. Që ata njerëz të kishin jetë të përjetshme, që ata njerëz të jetonin në praninë e Perëndis. Aty ku jam unë, tha Zoti, do të jeni edhe ju. Të jetonin në mbretërinë e Perëndis, në praninë të Zotit. Këta njerëz, motra dhe vlezër, që shanin Zotin, diellit thot i erdhi turp, motra dhe vlezër, aleluja, nga gjitha ajo që po dëgjoni. Gurët u çan, thot, motra dhe vlezër, aleluja, në atë kohë. U erdhi, thot, toka, motra dhe vlezër. Pse? Sepse po veproi me krijusin, me atë që krijoi çdo gjë. Dhe ai, motra dhe vlezër, nga dashuria që kishte për të shpëtuar njerëzit, thot, falte. Falte, motra dhe vlezër, dhe i mbulonte me dashuri të gjitha gjërat. Kjo është dashuria që Zoti do të na mësoje. Dashuria është e durushme. Plot mirësi. Di të bëj vetëm mirë, motra dhe vlezër, aleluja. Di të bëj vetëm, jo aty që më bën mirë. Di të bëj vetëm mirë, nuk pret, jep dashuria. Dashuria nuk ka smirë. Po unë dua, po shiko si është më mirë se sa mua. Po, motra dhe vlezër, aleluja, lutemi për njëri tjetrin të jetë më mirë se sa mua. Mundet? Mundet, motra dhe vlezër? Zoti, jetë mirë, motra, po jo më mirë se mua. Të jetë mirë, vllaj, po jo të më kaloj mua. E Zoti na mëson një dashuri tjetër, motra dhe vlezër, aleluja, të jetë më mirë se mua. Nuk vë në dukje, nuk krekoset dashuria. Nuk mburet, motra dhe vlezër, me atë çka bën dashuria, por mbulon. Mbulon, motra dhe vlezër, aleluja. Ai që është plot me dashuri, me dashuri, motra dhe vlezër, Krishti. Nëse vërtet ky trup është tempulli ku banon Perëndia, ka këto karakteristika, kjo lloj dashurie. Nëse vërtet brenda meje banon Zoti, të gjitha këto reflektohen, duken, bien në sy, motra dhe vlezër, aleluja. Nuk sillet në mënyrë të paishme. Dashuria, ai që është plot me këtë dashuri, Krishti, nuk sillet në mënyrë të paishme. Nuk kërkon të saja, thot, nuk pezmatohet, nuk dyshon për keq. Mos ma ka kështu. Mos e ka me qëllim të keq. Nuk i shkon ndërmend asnjë gjë nga këto, motra dhe vlezër. Kush? Ai që është plot me dashuri. Sido që ta ketë, vllaj, sido që ta ketë, motra, unë jam plot me dashuri, derdhem, motra dhe vlezër, me dashuri për të mbuluar të gjithë vlezërit. Ne falenderojmë Perëndin. Nuk gëzohet për padrejtësinë,
mi regjeti, jo motrat e vlezër, por gëzohet me të vërtetën. Gëzohet, ka gëzim motrat e vlezër në të vërtetën. E falenderojmë Perëndin. I duron të gjitha. Por çfarë të duroj? Të gjitha. Çdo gjë që të bëhet motrat e vlezër, aleluja, duhet t'i durosh. Si mundet? Këtu motrat e vlezër është pasqyra jon. Prandaj themi, fjala e Perëndis është pasqyra ku unë shikoj veten time. Si të daloj që unë jam plot me Krishtin, jam biri Perëndisë, fryma e Perëndisë që ndron brenda meje në këtë tempull, i duron të gjitha. I beson të gjitha. I shpreson të gjitha, mban çdo gjë thot motra dhe vlezër. Dashuria e Perëndisë. Dashuria nuk ligështohet kur. Shpesh herë motrat e vlezër shohim në vlezrit një buzëqeshje, fytyra e tyre ndrit dhe themi, çfarë ndodh me këta? Kur kemi vajtur për herë të parë në kishë, i shikonim motrat e vlezër vlezrit krejt ndryshe nga vetja jonë dhe thoshim, ku i arrim dot me këta? Këta janë shumë lartë, thoshim motrat e vlezër. Lavdi em, pse? Sepse që në pamje të parë dukeshin. Pse motra dhe vlezër, çfarë shikon? Nuk ligështohet kur. S'kishin probleme ata? Kishin probleme motra dhe vlezër, lavdi emri, më shumë se sa ne të tjerët. Por nuk ligështohej kur. Pse? Ishin të mbushur plot me dashuri dhe dashuria e tyre reflektonte, e shihnim ne dhe mrekulloheshim motra dhe vlezër, aleluja. Shikonim gëzim në fytyrat e tyre. Këta janë bitë të Perëndisë. Jo s'kan probleme, kan motra dhe vlezër, por ditë kujti kam besuar dhe kam pranuar Zotin në veten e tyre dhe Zoti bën banesën në ta dhe mbulon gjithçka motra dhe vlezër. E falenderojmë Perëndin. Ju jeni dritë në këtë botë, tha Zoti. Ashtu si Zoti erdhi drita e botës, thot motra dhe vlezër, erdhi nga qielli, dhe ju, thot Zoti, jeni dritë në këtë botë. Nga se motra dhe vlezër do të na dallojnë njerëzit që ne jemi vërtet bijë të Perëndisë, dritë në këtë botë, me se ndriçojmë motra dhe vlezër ne? Pikrisht nga këto gjëra, motra dhe vlezër, aleluja. Nga kjo dashuri. Sot dashuri motra dhe vlezër ka shoqja me shoqje, shoku me shokun, por kur ndahen me një shok tjetër fillon të flasësh për ata. Kjo është dashuria. Kjo është dashuria, kjo është hipokrizi, motra dhe vlezër, aleluja. Kurse dashuria e Perëndisë mbulon vllajin dhe motrën në çdo situatë. Mbulon motra dhe vlezër, nuk e zbulon vllajin, nuk e, nëse është në një dobësi motra, është motra ime, lavdi emri të shenjë. Dhe nuk e lejoj që askush ta shajë. Pse motra dhe vlezër? Sepse banon Zoti brenda. Dhe Zoti thotë, kur t'ja keni bërë njëri tjetrit, ma keni bërë mua. Lavdi emri të shenjë. Të gjithë këtu kemi ardhur sepse na ka thirrur Zoti, motra dhe vlezër. Nuk e njihnim njëri tjetrin. Zoti na bëri vlezër dhe motra, na bëri një familje, sepse ai na njeh. Si mund ta vëmë me vllajin dhe me motrën që Zoti e ka sjell këtu dhe e ka bashkuar në këtë trup dhe e ka bërë pjesë të këtij trupi, që të funksionojmë njëri me tjetrin? Nga kush komandohemi, motra dhe vlezër? Vetëm nga Zoti. Zoti, motra dhe vlezër, na mban që të gjithëve të lidhur. Për sa kohë jemi në Zot, jemi të lidhur, motra dhe vlezër, dhe kemi dashuri për njëri tjetrin. Në momentin që nuk jam në marrëdhënie me Perëndinë, shikojmë njëri tjetrin. Shikojmë, thëjmë, po ky ç'ne ky në kish, po ç'ne kjo të vi, shiko si është kjo, shko si sillet. Kur erdhëm në fillim, nuk i shikonin këto gjëra, motra dhe vlezër. Nuk jam mirë. Prandaj themi, fjala e Perëndisë është pasqyra që unë shoh veten time. Dhe kontrolloj vetë, jo për të kontrolluar të tjerët, për veten time. Ti je unë, motra dhe vlezër, në fjalën e Perëndisë. Dhe thotë motra, profecin do të çfuqizohen. Këto dhunti që si kishim, Zoti na i dha për të ndërtuar. Do vi një orë që do çfuqizohen, nuk do na vlejnë, motra dhe vlezër, profecia.
Gjuhën do të pushojnë. Njohuria do të çfuqizohet, sepse ne njohim pjesërisht dhe profetizojmë pjesërisht. Shikoni motra dhe vlezër, kur të vijë ora, të gjitha këto që ne i kemi dhunti, dhurata nga Perëndia, do të çfuqizohen, thotë motra dhe vlezër. Nuk do të na duen, po përse na i dha Zoti? Për të ndërtuar ne. Që ne të rritemi, motra dhe vlezër, aleluja. Kam dhuntin e profecisë, unë dikush brenda motra dhe vlezër, dhe dëgjon që Zoti i flet zemrës së ti, dhe i thot gjërat e fshehta që ka ai në zemër, motra dhe vlezër, aleluja. Dhe mrekullohet dhe thot, këtu është Zoti. Pse? Më tha diçka që vetëm unë e dinja. Më foli Zoti, i themi ne. Si mund të flasë Zoti? Po, fryma e Perëndisë që njeh gjithçka, motra dhe vlezër, brenda në zemrën tënde, flet dhe zbulon. Dhe ti thua, si ka mundësi? Dhe adhurohet e emri i Perëndisë. Dhe kur të vijë ora, kjo përse ndodh, motra dhe vlezër? Që të ndërtohemi. Vjen dikush dhe ndërtohet dhe thot, këtu është Zoti, dhe qëndron, motra dhe vlezër, aleluja. Ne falenderojmë Perëndin. Por na është dhënë që të ndërtojmë njëri tjetrin, që të japin lavdi Perëndisë, motra dhe vlezër. Dhe do të vijë ora që do të çfuqizohen të gjitha këto. Nuk do të na vlejnë më. Domethënë ka një stad tjetër. Kur të vijë për sosmëria, atëherë ajo që është e pjesshme do të çfuqizohet, thotë. Kur të vijë për sosmëria, Zoti, motra dhe vlezër, aleluja, kjo që është e pjesshme, që ne ndërtojmë njëri tjetrin, nuk do ketë me vlerë, motra dhe vlezër. Pse? Sepse e ka bërë punën e vetë dhe jemi në prani të Perëndis tani. Jemi ndërtuar tani. Çdo gjë ka funksionuar. Shpeshherë, motra dhe vlezër, lexojmë në fjalën e Perëndis thotë, largojuni nga mua ju që bëni pa udhësi. Unë, Zot, unë që kam dhuntin e profecisë, unë Zot që kam qenë bashkë me ty në sheshe, kur ti predikonje, kur ti na ushqeve, kam qenë prezent. Nuk të kam njohur kur, thot Zoti. Kujt i thot, motra dhe vlezër, aleluja? Prapi drejtohet, motra dhe vlezër, atyre që ju ka dhënë dhunti. Për të kuptuar që kjo dhunti nuk të është dhënë, motra dhe vlezër, aleluja, sepse jemi mirë. Por të është dhënë që të punosh, ta vësh në punë që të ndërtohen të tjerët. Gjymtyrë që funksionojmë kur ndërtojmë njëri tjetrin, motra dhe vlezër, aleluja. Prandaj na ka bashkuar Zoti dhe secilit dhunti i ka dhënë që të ndërtojmë njëri tjetrin. Dhe kur të vijë ora që të vijë për sosmëria, do të çfuqizohen të gjitha këto, thot, të gjitha këto dhunti. Dhe thot krasimin, kur isha fëmije, flisnja si fëmije, mendonja si fëmije, arsyetonja si fëmije, por kur u bëra burrë, i flaka gjërat fëminore. Më ndalon njeriu që është rritur, motra dhe vlezër, aleluja. Është rritur në frymë. Nuk ka më që të na duhen të gjitha këto gjëra. Ishim fëmije, dhe Zoti erdhi dhe na ushqeu me ato çka kishim nevojë, na jepte Zoti për çfarë? Që të rriteshim, motra dhe vlezër. Po si rritemi, motra dhe vlezër? Me njëri tjetrin, me dhuntit që Zoti na ka dhënë të gjithëve. Tani në fakt ne shohim si në pasqyrë, në mënyrë të errët, por atëherë do të shohim faqe për faqe. Tash ti njoh pjesërisht, kurse atëre do të njohë thellë ashtu si kurse njëhem. Do të vi ora, thotë, motra dhe vlezër, që ne atë që e besojmë, e shpresojmë, motra dhe vlezër, do të shohim. Nuk ka më nevoj besim kur ne të jemi në praninë e Zotit, motra dhe vlezër, për çfarë besojmë? Atë që shohim. Tani e besojmë dhe e shpresojmë, motra dhe vlezër, lavdi e emrit të Shenjtë. Por kur të jemi në praninë e ti, falenderojmë Zotin. Shko si thot Gjoni, motra, aleluja, në 279 në letra e parë thot, mos e apni, shikoni që dashuri të madhe na dha ati të quemi bijtë të Perëndisë. Prandaj bota nuk na njeh, sepse nuk e ka njohur atë, thot. Shumë të dashur, tani jemi bijtë të Perëndisë.
por ende nuk është shfaqur çdo të jemi. Por dimë se kur të shfaqet ai, do të jemi të ngjashëm me te. Shikoni motra dhe vlezër çfarë thot. Ne jemi bijë të Perëndis. Por kur të shfaqet ai, ne do të jemi të ngjashëm me te thot. E falenderojmë Perëndin. Dhe shikoni. Tani pra, këto tri gjëra mbeten. Besimi, shpresa dhe dashuria. I Krishteri udhiqet, motra dhe vlezër, aleluja, nga besimi në Zot, nga shpresa për ato çka na ka premtuar Perëndia, i shpresojmë, dhe dashuria. Por me madhja nga këto është dashuria. Ajo që do të na mbetet, motra dhe vlezër, nga gjithçka kemi fituar, është dashuria. Edhe besimi nuk do të na duhet, edhe shpresa nuk do të na duhet, por dashuria do të mbetet për jetë. Dashuria mbetet për jetë, motra dhe vlezër, aleluja. Dhe pikrisht për këtë, motra dhe vlezër, Zoti na ka thirrur që të ndërtojmë njëri tjetrin me irin e Perëndis, me frymën e shenjtë, që të duam njëri tjetrin, të ecim sipas vullnetit të Perëndis, që t'ja arrijmë kujt, motra dhe vlezër? Dashurisë së Perëndis. E falenderojmë Zotin. Zoti ta bekoj këtë fjalë, vlezër.